Çdo gjë ka stinën e vet. Çdo situatë ka një kohë në qiell. Ku pa u parë, por miqësia jon ditë ruaj gëzimin e saj. Çepkën e Çiltër si një fëmijë e bën atë një mikesh të veçantë. Ndërsa bisedojmë, kujtimet rrjedhin, lotët e të qeshurat nuk mungojnë. Prania e kamerave duket sikur i tjetërson këto takime për ne, por jo. Të dy e dim se thelbi ngelet i njëjtë, si në çdo takim tjetër tonin. Takimi në zemre, pa dorëza, sepse e vërteta vlen mbi çdo gjë tjetër. Unë jam Viola Rodi, jam e martuar bashkëshortja e Altinit, që nga 2002-shi ne jemi të martuar bashkë, kemi 18 vjetë martesë, kemi një gocë të vogël që tani është për e madhe 17 vjeqe në Atanjën. Por që ngele gjithmonë e vogël? Ngele gjithmonë e vogël për ne e dashur, profesioni ekonomiste. Me origjin jam nga Tepelena, por që studente, kur fitova drejt në studimit këtu për të vazhduar për ekonomik, unë joha me Altinin dhe vazhdojmë jetojmë në Tiranë bashkë, punojmë. Viola, ata që të njojnë, me pa dyshim, që thonë edhe fmi, Viola do këtë qënë e parezistushme. Viola ka qënë një qamaroke, ku shëndi se e ka lodhë prindrit. E ke dëgjuar në njerë fjallën qope? Po, okay. E përdori nga jugu. Okay, jugu e përdor këtë dhe kisha një komshie që thoshte kjo është qopja e palatit. Shumë fëmi aktiv kam qënë, fëmi që energjik doja të luaja, doja të provoja gjëra të reja. Kurioza. Zia me njerë shoqëria ty me shoqet e lagjes, kur bëshin këto kampionate, çfarë bënim ne me ato mundësit tona, unë doja të isha gjithmonë aty e gatshme për skuadrën. Por përsa i përket prindërve, si kanë arritur ata të menaxhojnë? Prindrit, babi im me profesion atëherë ishte oficer dhe më tepër ka qenë i larguar. Ishin këto koha që bënin shërbimet dhe çdo e treta ditë nuk ishte me ne. E mbaj mend, sidomos në kohën e fëmirisë, figurë shumë autoritare, figurë që kërkonte llogari, donte që të isha fëmijë i suksesshëm, fëmijë që të kisha rezultate shumë të mira në shkollë. Por mami ka qenë, po them ajo mikja, shoqja ime, dinte, mami im ka mbaruar për pedagogjikën edhe më ka dhënë shumë dashuri, shumë durim ai si prind edhe më ka suportuar, dinte të më fitonte, dinte të më qortonte. Por më kanë, prindrit më kanë qëndruar shumë pranë në të gjitha format. Edhe njëri duhet i jepja llogari për zhvillimin e curin e shkollës, ndërsa mami që ishte afër, ishte ajo që i zbuste pak gjërat. Mami si mësuese, gjëja që ka bërë më të mençur themun atë kohë ishte që nuk më mori në klasën e vet kujdestari. Dhe unë mërzita shumë që nuk isha në klasën e saj dhe më ka thënë është më mirë, Viola, që ti të jesh në një klasë tjetër, sepse gjithë lodhjen e ditës, çdo gjë gjithmonë targeton fëmijën tënd. Por kam kujtime shumë të bukura nga fëmiria, se ndonjëherë thotë për brezin ton brezi i djegur. Çfarë brezi i djegur kemi që ne kemi qenë brez që e kemi shijuar shumë fëmirin, shoqërinë, miqësinë me njëri tjetrin. Korat ndryshojnë, evolojnë patjetër, por unë kam kujtime shumë të bukura. Tani, duke qenë kjo vajza çope, si më the, ka në një moment që ke bërë dhe në një prapsi, çopet në përgjithësia nga ato që do bëjnë ato që thot koka e vetë. Sa do të thua shmos se bëj, ajo do ta bëj. E vërtet. Hapur apo fshehur, do ta bëj. Por kjo nuk do thot që një çope nuk ka frikë. Absolutisht. S'ka stepje. Absolutisht. Si ke gjetur? Se mendoj që ka qenë pikërisht jepte adrenalin këto lloj situatash. E doje edhe këtë gjë, dhe pse ishte ndaluar. Të tilla momente, sidomos kur ke bashkëpunëtor dhe vllajin, pastaj aty është skenari më i bukur, por nëse i marr të gjitha kujtimet të shkëputura, kam pasur shumë të tilla. Siç tham pak më përpara, bashkë ne jemi brezi i fëmijëve dhe me Chelsea-n e varur në qafë. Dhe çdo të ndodh kur të humbet Chelsea, aty fillon.
Momente të tila unë kam pasur shumë, edhe sidomos kur vini situata që doja të bëja diçka të realizoja, dëshiroja me gjithë zemër, por babin e kisha kundër. Ne në atë periudhë kemi patur shtëpite pionierit që quheshin, ti mund të angazhohesh aty në rrethe të ndryshme, këngë, valle, gjithçka. Unë i kisha shumë pasion, por i Mac ka qenë fort entuziast për këto pjesën e përfshirjes në art, po. Ka qenë më tepër që fëmia do të ishte i mirë arsimuar, por për pjesën eksakte të shkencave, gjithçka, kjo i duke i humbje kohe. Kisha shumë pasion të kënduarit. Dhe duke ditur që ai nuk më linte, unë thash jo, unë do shkoj. Dhe kam shkuar për një periudhë të gjatë kohë, kam shkuar pa i thënë atij që unë jam duke u përfshirë në rrethin e pionierit, jo një, por në disa. E patur rreth akrobatash, më pëlqente gjimnastika shumë, rreth i këngës, edhe do të tregoj një detaj shumë të bukur, kur organizoheshin atë kohë koncertet e vitit të ri, i kisha thënë vetëm mamit që ne do të shkojmë atje dhe kemi një program shumë të bukur, do të shkojmë patjetër, të lutem li. Dhe mami më tha, okay, babi nuk dinte gjë. Në moment kur kemi patur një koreografi që unë duhet të dilja në skenë dhe do të bëja një flutur gjigande, në momentin që qëndroj vertikalisht hopa edhe shikoj në sallë, sytë e mi shikojnë sytë e Timeti, ngriva, thash mos, pas ka ardhur. Dhe po bluja në kokën time tani çfarë do t'i thosha, se mirë që nuk i kisha lajmëruar, po ai ishte gjatë në program. Dhe ironia më e madhe ishte që mua më dhanë një çmim për përfshirje në rrethe të ndryshme të arktimit. Dhe kur kemi mbaruar, edhe i thash të lutem o babi, po mora një dhurat sot, shiko se sa gjë më e rëndësishme që unë të angazhoj, mora një dhurat. Kujtime të kësaj natyre. Që në fëmijërie ke patur agendën plot. Plot. E vërtet, plot. Ke qenë fëmija e parë, je vajzë vetme, po ke edhe një vëlla më të vogël se veta. Po, po. 5 vjet më të vogël se veta. 5 vjet më të vogël. Duhet ta mbash mend besoj kur u bëra me vëlla? Kujtimet jo shumë të qarta, por e mbaj mend të fillon pak ajo pjesa e përgjegjësisë. Edhe ne nuk u bëre xheloze që kam pyetur dhe më kanë thënë jo, nuk kam qenë fëmijë xheloz, fëmijë shumë suportues edhe në një farë mënyrë mbrojtëse për të. Dhe ne kështu jemi rritur bashk. Sepse unë kur fillova studimet, edhe vllai im ka ardhur në vitin e parë të shkollës mesme për shkollën e futbollit dhe ne ishim të lidhur bashk. Kemi kujtime shumë të bukura bashk. Jemi ai vllai dhe motra që gjatë kohës fëmijërisë ziheshim shumë. Kur kam ikur, mbaj mend, mami më ka thënë që vaso vllai ka qarë për një kohë të gjatë dhe e vetmja arsye ishte se s'kishte tashmë me këtë zihej. Shumë çapkën, por shumë të lidhur. Edhe më mbrapa pastaj me kalimin e viteve, kur ti maturohesh, është ajo afeksioni motrës për vllain. Dhe të them me zemër që ditën kur vllai ka ikur, sepse ai nuk jeton këtu, për shumë vite jeton në Amerikë me familjen e tij, ka qenë nga ditët më të vështira të jetës. Momenti kur ne kemi qenë në aeroport dhe jemi ndar, e kam shtrënguar fort, ka qenë shumë e vështirë. Sepse dije që nuk do ishte më shojnë gjërat. Flet në telefon, por nuk është e njëjta gjë, është e vështirë. Sari në pikën dhe thua, di, në fund të fundit është mirë që të jenë mirë, të gëzojnë shëndet, jenë me punë edhe gjithçka. I bën presion vetes thua që kaq është mjaft, por nuk është mjaft. Periudhën e adoleshencës ti dëgjove për Zotin. Çfarë kishte bërë për ty? Si e hape zemrën tënde? Çfarë të bëri për shtypje ti the, ky është lajmi për mua? Se unë gjithë është shumë personal. E vërtet. Tek unë është mishëruar ajo që të marrësh ungjillin nga një fëmijë. Dhe unë e kam marrë ungjillin nga një fëmijë. Momenti i parë që unë kam dëgjuar për Jezus Krishtin, ka qenë nga një vajzë, unë kam qenë atë në shkollë të mesme, nga një vajzë që ka qenë vetëm 12 vjeç, vinte tek një komshia ime dhe për shkak se hynte dilte tek ne dhe duke treguar me atë lirësinë e saj, dhe unë ndala dhe po e dëgjoja me vëmendje. Më dha atë informacion që çdo njeri duhet ta dëgjojë dhe të ketë një vesh për ta dëgjuar. Është një Zot që e ka emrin Jezus Krisht. Edhe ai Zoti Jezus e di që ka vdekur për ty, por nuk ngeli kështu. Ai Jezus është ringjallur ditën e tretë. Kur kisha dëgjuar ndonjëherë gjëra të kësaj natyre, më mbrapa pastaj kam ndalur edhe më ka thënë
unë do të të mësoj edhe si bëhet një lutje dhe më ka treguar lutjen shembullore. Dhe ka filluar atim që je në qiell, u shenjtë rofte e mryt. Dhe unë jam lutur bashkë me të, zemra ime ndali aty. Dhe nuk dija të bëja asnjë gjë tjetër, nuk kisha ndonjë informacion tjetër dhe për një periudhë të gjatë kohë jam lutur sipas lutjes shembullore. Çdo natë. Doja të dija më tepër, doja të merja informacion më tepër. Atëherë si të gjithë ne Brezyn jemi prezantuar me atë emisionin Klubi 700 që kishte dëshmi. Ajo ishte një mënyrë për mua që të merja informacion pak më të gjerë. Derisa pastaj kam ardhur në shkollë të lartë që gjërat komplet ndryshuan. Ka patur dhe atë lutje zemre, fjalë zemre për gjërat ku ti ndodhesh, për gjërat që ti kërkoje që ai të ti qartësonte. Unë nuk dija të lutesha, të them të drejtën, dhe më dukej sikur po të dilja nga ajo formula, lutja nuk do të përmbushej. Dhe mendoja që po të lutem rigorozisht, fjalë për fjalë dhe mos të dal prej saj, kjo është e mënyra më e mirë që ti do të përmbushet. Po më besoj Zoti në ato fjalët e mia ka lezuar dhe zemrën edhe dëshirën. Me aq informacion sa kisha, unë atë informacion e ktheva në besim. Atë e mora e përqafova dhe e vura besimin në lëvizje. Besoj se kjo ka qenë një nga momentet e para kur unë kam shpresuar tek Zoti, kam shpresuar tek dikush që nuk e njifja, tek dikush që nuk e kisha takuar si takoj njëri tjetrin, por që besova që ai ekziston. Dhe vërtet ai ekziston. Dhe lutja ime ishte për arsimimin e lartë, bëja lutjen shembullore dhe thosha për këtë Zot, po lutem. Por ti ishe një adoleshente, por në zemrën tënde ti lutesh si një fëmijë, ti po besoje si një fëmijë. Po, si u rritë në besimin e kështarë? Është shumë e bukur ai vargu që thuhet Artemida që Zoti nuk do ta lë asnjëherë përgjysmë atë gjë që ka nisur, ai do ta përfundoj. Ardhja ime me studimet në shkollën e lartë, ajo çfarë kisha kaluar u harrua tashmë. Nuk kam patur asnjë kontakt më mbrapa për një periudhë të shkurtër. Pastaj ka qenë një shoqja ime, shoqja e fëmirisë që ka ardhur ka trokitur tek dera se unë jetoja në konvikt dhe më ka thënë Viola ti do vish me mua do shkojmë në një takim që atje këndohet, lutet, është shumë bukur. Edhe nuk ja kam prishur, kam shkuar. Aty ka qenë pastaj tjetër, komplet tjetër gjë, sepse aty u informova, mora tamam të informacionin që më mungonte, që zemra ime kishte dëshiruar, por pa mundësit ishin të tila që të merja informacion të gjerë dhe isha e etur, aty doja të dija më shumë për këtë Zot që unë i lutesha me atë lutjen shumbullore, por a ishte shumë herë më i madh se sa kaq. Unë e kam shijuar, jam zhytur në informacionet që merja, jam zhytur në më mbrapa pastaj kur pata privilegjin të kem në dorë një Bibël dhe të lexoja. Literaturat nuk i kam ndarë asnjëherë sepse ishin një plotësi dhe ishin një mënyrë që në atë besimin tim mund të shikoja edhe disa anë të tjera, të prezantohesha me eksperiencat jetësore që kishin njerëz. Ishte vërtet themel. Themelet e forta të besimit u kam hedhur në shkollë të lartë. Miqësia është një faktor shumë i rëndësishëm, sepse miqësia të mban afër edhe të hedh një dorë në supë edhe të thotë jam këtu. Të ndihmoj, ishin ato organizimet e grupeve të vogla që janë shumë të rëndësishme. Kisha një mentore në atë kohë që kujdesej për mua dhe habitesha thosha si ka mundësi ky njeri që nuk më njeh fare tregon këtë për kujdesje, këtë dashamirësi. Ku një, ajo është, ka qenë një vajzë nga Dibra dhe vinte tek dhoma ime, kujdesej, më thoshte si je. Dhe ishte tamam ajo që ti kishe nevojë. Dhe në këtë formë unë fillova të rritem, maturohem. Dëshira jote për artin, për këngën, veçanërisht, sigurisht nuk do rrinte në heshtje. Ai është një pasion ose është një dhunti që Perëndia ta ka dhënë. Dhe sigurisht që ku ka më mirë se sa atë që Perëndia ta ka dhënë, ti japësh lavdi ose ti jetë në shërbim të tij. Unë them shkolla e lartë është themel sepse ti përballesh si person, si individ në shumë gjëra, ti ekspozohesh. Në kuptimin ti largosh nga familja që i ke të dashurit e tu, të afërmit e tu të mbështesin, befa si e vetëm, duhet të dishtit menaxhosh financat, në atë kohë ne merrim pak financa si student nga prindrit, ishte shumë e vështirë atëherë të mund të punësoheshe
dhe të ndiqe shkollën gjithashtu. Dhe unë jam rritur në besim duke u përballur e duke i sjell këto vështirësitë e mia përpara Zotit, sepse po kuptoja që ky Zot është i gjithshëm tek ty në çdo gjë dhe tek ky Zot mund të shkosh ashtu siç je, me të mirat, me të këqijat, me vështirësitë, me gëzimet. Në këto vështirësi unë fillova ta kërkoja Zotin shumë dhe shikoja si merr edhe bekimet prej tij. Dhe kur kam lexuar Biblën te letra e Timoteut flitet shumë për kishën, si duhet të jetë kisha, unë doja që të isha person që të merja pjesë që në gjenezë, që në fillim se si ngrihet një kishë, se si të jep kontributin tënd. Dhe ky pasion, kjo dëshirë shoqëruar me përfshirjen time vinte bashkë me këto dhuntit që më përpara që në fëmijëri i kisha, por nuk i dija ku t'i përdorja dhe ajo dëshira e madhe për të kënduar Befas doli në pa që është ajo, çdo gjë bashkëvepron për mirë. Kur dëgjoja dhe kam dëgjuar për herë të parë si ta adhurosh Zotin, ishte ndryshe nga këngët që ti dëgjon apo nga këngët që ti i ke pasur pasion edhe i këndoje gjithashtu. Ishte më shumë se sa kaq. Dhe kjo ndjesi e brendshme, kjo shije që të linte adhurimi, ishte kaq i ngrohtë edhe kaq ngushëllues për mua sa thosha, unë kam dëshirë ta bëj këtë gjë. Dhe fillova të përfshihesha dhe kështu filloi gradualisht përfshirja ime në grupin e adhurimit, pastaj në kishën ku jam prej shumë vitesh, jam një nga pjesëtarët, liderët e grupit të adhurimit aty. Nuk ka për të përfunduar kur kjo gjë. Kem patur përshtypjen që ne kemi misionar që vijnë nga jashtë, por ti je nga ta persona që ke qenë vetë misionare. Dhe ku në një zonë jo të lehtë? Po, është e vërtet. Kam qenë ende studente në atë periudhë prej 8 muajsh, është koha kur ndodhi situata e luftës në Kosovë dhe një pjesë e madhe tyre erdhën në Shqipëri. Ne kemi qenë duke mbjell një kishë në zonën e Ballshit dhe unë u përfshiva bashkë me skuadrën atje për të shërbyer. Dhe paralelisht me këtë ndodhi dhe situata rreth 2000-2500 familje nga Kosova kanë ardhur në këtë zonë dhe kemi shërbyer atje me gjithçka. Pjesa e të ngriturit i një kishe, dhe kjo është ajo që isha duke thënë më përpara, që ka disa sfida kur ti shkon në një terren të huaj për ty, shkon në një vend, në një qytet apo në një qytet që njerëzit janë shumë skeptik, njerëzit janë ateist apo pjesën e besimit dhe shikojnë apo një femër që të shkojë dhe të flasë të japë ungjillin. Brezi ynë ka qenë një brez që ne ndërtoheshim duke ecur. Nuk kemi qenë një brez që mund kemi patur drejtues apo mentor që të udhëzonin, shiko se kur të shkosh, do të ndodhin këto, ki parasysh këtë gjën dhe këtë gjën. Ne ishim duke ecur me Zotin dhe duke shkelur një terren të pashkelur më përpara. Dhe pjesa e ungjilltarit apo e ungjillit ishte një sfidë më vete, ti do të përballeshe me frikrat e tua. Zona e Ballshit ka qenë një zonë dominante maskiliste, po them. Siç janë një pjesë e madhe e qyteteve, por atje ishte dominante kjo. Dhe nëse në përkishat e tjera, kur në kishë mbjellje, personat e parë që vinin ishin fëmijët apo gratë, nënat, këtu personat e parë që kanë ardhur ishin një kishë që dominante nga meshkujt. Një mrekulli më vete. E pabesueshme. Është e pabesueshme, e vërtet. Por brenda asaj ashpërsis që kishin, ti shikoje që ishin njerëz që donin Zotin, që kishin nevojë Zotin, ishin të butë, familje shumë të dashura. Unë kam njohur shumë familje që shkonim edhe familje që u përfshin pastaj në kishë, familje bujare. Në të gjithë këtë rrugëtim ti njeh zemrën shqiptare që nuk ka humbur dhe nuk besoj se do të humbas në njerë. Që të dëgjonin në fillim për mirësjellje, sepse nuk donin që të dukeshin arrogant, të dëgjonin sepse je femër, por pastaj ngeleshin aty sepse ajo që kishte vlerë dhe që zinte vend ishte lajmi i mirë. Tani një pjesë kanë emigruar, vazhdojnë që të ecin fort në Zotin dhe aty ku janë, familjet mrekullueshme. Unë kam kuptuar, ajo që Zoti mund të bëj përmes meje, ajo që Zoti mund të bëj përmes një personi, është kaq e madhe, është kaq e mrekullueshme sa mjafton që ti i thuash atij po, e Perëndia do të bëj gjërat mahnitshme. Kjo ka qenë shkollë më vete? Absolutisht, shkollë më vete. Mbas marrimit të shkollës të lartë, të gjithë
i kanë synimin si të gjejnë një punë në profesionin e tyre. Edhe aty duket se si do ta justifikojnë atë diplomë që kanë marrë. Por ka një problem të vogël në njerëzoren, që kudo kanë një kriter shumë të rëndësishëm. Ndë në profesionet më të thjeshta, duam një punonjës me eksperiencë. Në rastin tënd, duam një ekonomiste me eksperiencë. Ndërkohë që ti vjen nga bankat e shkollës. Megjithatë, ti ndryshe nga çfarë mund të pritej, ti ke zgjedhur të vazhdosh misionin tënd duke dishepullizuar, pra duke mësuar, duke u shërbyer studentëve. E vërtet. Edhe shumë më vonë, vetëm pas 7 vitesh, ti ke marrë vendimin në Zotin që të vazhdoje profilin tënd si ekonomiste. Si ka qenë kjo periudhë? Si e përballur me trashëgimitë ndryshme, se është familja, është fare fisi, që pa diskutim kanë dëshirë të shprehin gjykimin, vlerësimin e tyre për një X vendim që ka marrë. Shumë e rëndësishme për mua është gjithmonë të ulem dhe të dëgjoj Zotin në vendimet që marrë. Dhe kjo ishte një nga ato vendime që nuk e mora vetë, ishte një vendim që unë e dëgjova Perëndin. Ishte koha kur duhet të qëndroja të shërbeja full time. Pavarësisht se ajo kishte presionin e vetë, kishte kostot e veta, ishte diçka që nuk kuptohej. Një person që mbaron studimet duhet të punoj në profesion, t'i shkon edhe shërben full time, 7 vite. Por është një nga vendimet më të mira që unë ka marrë, sepse edhe gjatë kohës studimeve të larta, asnjëherë nuk isha shkëputur nga të shërbyerit, në një mënyrë apo në një tjetër. Gjithmonë, unë kam parë besimin si një besim që duhet jetë aktiv, një besim që nuk e formatoj dot veten time si një besimtar që shkon në një kishë që ndron aty, dëgjon dhe pastaj largohet dhe thotë, o, sa mesazh i bukur ishte për mua sot. Ti nuk mund të jesh dot spektatore. Nuk jam dot spektatore. Dhe ky vendim ishte që të suportoja kishën ku jam pjesë, të jepja nga ajo çfarë kisha, marr eksperiencë edhe të dëgjoja më shumë Zotin, të dishepullizoja. E ka qenë e vështirë për shkak sepse prindrit e mi nuk e kuptonin këtë vendim. Edhe njerëz të tjerë që e dinin sakrificat, e di se sa shumë ti jep për të patur profesionin tënd dhe të punuar profesionin tënd. Por është një nga gjërat më të mira që kam bërë. Dhe ajo që thutë i Artemidë është e vërtet, nëse një student sa mbaron del nga bankat e shkollës duhet të fillojë një punë ku duhet eksperjenca që nuk e ka. Për mua ishte akoma më e vështirë, sepse vija pastaj pas 7 vite shkëputje nga profesioni dhe duhet të shkoja në një ambient pune që duhet të ushtroja profesionin. Por them pasioni dhe dëshira nuk të lënë asnjëherë në baltë. Edhe ato frikrat që i mbaj mend edhe sot e kësaj dite në intervistë, pyetjet çfarë ditë bësh ti më mirë, cila është pika jote më e fortë, cila është pika jote më e dobët, çfarë eksperiencë ke dhe ti shkon. Në fakt, unë s'kam asnjë eksperiencë, por kam dëshirën dhe zemrën që të punoj dhe të përfshihem e të jap më të mirën. Këto gjëra disa herë, apo në të shumtën e rasteve, nuk është se të cilësohen si vlera në CV-n tënde. Por kur ti je bashkë me Zotin, ti ke dhe favorin e Zotit. Dhe jam e sigurt që në të gjitha intervistat që unë kam dhënë, base ai pasioni im e kanë parë ato gjëra që në letër nuk i kanë patur, por kanë besuar se unë i kam. Dhe me përkushtim edhe me shumë dashuri për punën, ti mund t'ja dalësh, edhe me ato frikrat e vetes mund t'ja dalësh. Dhe jam këtu ku jam. Tani momentalisht jam duke punuar në një organizat, jo fitim prurse, ndërkohë nuk kam hequr dorë edhe nga financiere në shoqërit kompanit fitim prurse, ato i mbaj gjithmonë, sepse e kam shumë për zemër. Zhvillimin e një biznesi e kam pasur gjithmonë për zemër. Edhe për vetë vështirësit që has, për problematikat që ka, dhe momentet, si që është jeta një njeriu edhe bizneset ka jetën e vetë, fillimit, zhvillimit të tyre edhe kam dëshirë që me ajsa kam mundësi, me ajsa di, t'jap maksimumin tim. Megjithse për Violën, hapësira e orëve të lira është e vogël. Gjithmonë të gjen kohë për Zotin. Njerëzit më pyesin me të drejtë, po si e gjen këtë kohë për Zotin? Kur ti ke dëshirë ti bësh gjërat, ti mund ti bësh gjërat, edhe Zoti të shumëfishon kohën. Punat kërkon impenjimin dhe përfshirjen tënde pa diskutim, edhe profesioni
është i tillë që nuk lejon gabime. Fusha ekonomistit edhe financierit nuk duhet të bësh gabime. Gama e profesionit tim është e punës që bëj është goxha i gjerë dhe fusha që unë duhet të mbuloj janë të tilla që duhet të jem aty 100%. Dhe me të drejt është ajo pyetja që po me familjen sa përqind, po me Zotin sa përqind, me shërbesat sa përqind. Por unë kam parë që Zoti është besnik dhe ta shumë fishon kohën, të shumë fishon energjin, të shumë fishon gjithçka kur ti ja beson ati. Nuk lodhem sepse Zoti nuk lodhet kur me mua. Mirënjohja e Violës për Perëndin nuk mungon edhe për privilegjet që ai ka derdhur tek ajo, si bashkëshorte dhe nën. Si bashkëshorte kam dy privilegje, e para që bashkëshorti im Altini është një burr i devotshëm dhe i përkushtuar në Zotin, dhe kjo është një ndihmë shumë e madhe. Dhe privilegji tjetër është që e kam bashkëshortin nga përmeti, dhe bashkëshortët përmetar nuk është thjesht një shprehje që janë njerëz të qetë, por vërtet janë njerëz me bon sens, janë njerëz që të kuptojnë, të dashur, edhe kjo është një nga bekimet që Zoti më ka dhënë. Si nën me një fëmijë që tani është në kohën e adoleshencës, ajo ka rrugtimin e saj dhe do që ti dedikohesh, do kohën e vetë, fëmija do kohën e vetë. Por ne si familje jemi rritur në kishë. Kjo ka qenë mënyra se si e kemi menaxhuar ne. Unë që të vogël, Natanjen, vajzën time, e merja me vete dhe shkonim në pas punës në shërbes, kudo, dhe ajo është rritur me familjen e madhe, nuk bëndot pa familjen e madhe. Në kohën që tani në fazën e adoleshensës jam munduar që ti qëndroj më afër, të nuk do të them ti jem mike me të, sepse prindi është figura prindërore, është figurë prindërore, por duke munduar që ta kuptoj në çdo stad të jetës, në çdo fazë që ajo ka, dhe duke shijuar. Ndonjëherë ne e themi që kjo periudha e adoleshencës është periudhë e vështirë, kur të kaloj, unë nuk dua kur të kaloj, unë dua ta shijoj sepse kalon shumë shpejt. Do vi momenti kur edhe pak ajo nuk do të jetë me mua, do shikoj jetën, do zgjedh profesionin, të njëjtat stade që kemi kaluar ne, dhe unë dua ta kem afër sa më ta shijoj sa më shumë, siç ka emrin. Dhe emri vajzës time është Natanja, që do të thotë dhurat nga Zoti. Gjithë që kam rrotull në fakt dhurat nga Zoti. Si është dashuruar Viola? Me natyrën që ke ndodhin dy gjëra. Ose ke qenë duke mos mendu fare për këtë gjë dhe po kam gjërat e mia me Zotin, edhe Altini si një person i matur, me frena të forta, e të kam aridalë se jam unë këtu, po të shohë, merë që ko për mua të më njështë. Apo ke qënë ajo vajza që ta, ke piketove ti, dhe i dhe rotu dhe rotu më shiko mua. Jo, është e para, është ajo që the, unë kam dashur që të përqëndrojmë tek vetja, të jemi sukseshme në profesion, të shikoj ato gjërat e mia, por Zoti dinte gjërat më mirë dhe tha, unë e di më mirë se sa ty se për çfarë ke nevojë. Dashuria ime me Altinin nuk ishte një dashuri siç duhet me shikim të parë. Ne në fillim kemi qenë shok. Unë me atë kuriozitetin tim doja të dija, bëja shumë pyetje për besimin dhe filluam të takoheshim, por gjithmonë si shok. Pastaj më mbrapa Altini tha që unë nuk të dua vetëm si shoqe, dua që të kem shoqe jete, përveç se mike që dhe shoqe që jemi tani shokë së bashku. E mora në konsiderat dhe u luta sepse natyra e Altinit më ka bërë për vete që atëherë, urtësia që kishte, e kam dashur shumë zemrën e ti. Unë u dashurova me zemrën e ti, me zemrën që kishte për Zotin, me atë përkushtimin. Ai më fitoi me, vërtet më fitoi me dashuri, derisa më bëri që edhe unë të kthej kokën edhe të thosha, jo, unë këtë njeri nuk dua ta humbas, sepse nëse do të ktheja një përgjigje përfundimtare, që se cilje le të qikoj jetë në vetë, do ta humbja, unë ndjeva keqë, u trishtova,
mu krijua një boshllëk. Dhe aty fillova të kuptoja që un po ushqeja të njëjtat ndjenja, por erdhi graduale derisa ne komunikonim dhe ndanim kaq shumë zemrën sa mu bën një njëri shumë i dashur dhe i shtrenjt për jetën time, për veten time. Gjithmonë duke u lutur, derisa dhe morëm vendimin që të lidhemi dhe të fejohemi, pastaj në martes. Me këto gjëra që ti më the, ne, dhe me ato që unë di, me miqësinë që kemi bashk, e di që je një zjarr për Zotin. Faleminderit. A ka pat një moment, Viola, që pikërisht ky zjarri ti e ke parë sikur nuk është më? Nuk e patur fuqi të lutesh, nuk e patur dëshirë për të lexuar Biblën. A ka pat një stint të tillë të acart? Jo një dimër të thjesht. Jeta të përballë me situata nga më të ndryshme, të pa imagjinueshme, edhe ka patur disa momente të tilla rrotull meje, edhe ti më the zjarr për Zotin, por mu më duket sikur Zoti në situatat me cilat janë përballur her pas here më ka nxjerr përmes zjarrit. Jo më larg se viti kaluar në 2019-ën, unë kam kaluar një eksperiencë shumë të vështirë, do thosha eksperiencën më të vështirë timen, ku ti kupton realisht ku je me besimin tënd, ku je me vendimet e tua, a është vërtet ai Zoti që e beson aq pranë teje, a të do aq shumë vërtet. Këto kanë qenë disa nga pyetjet. Ka qenë viti vështirë sepse unë u përballa drejt për drejti me atë që mendoja se nuk do të përballesha ndonjëherë. Kam kaluar një situatë vështirë shëndetësore, krejt papritur nga hiçi, u përballa me një situatë ku unë duhet i nënshtrohesha një ndërhyrje kirurgjikale, kisha shumë frikë, shumë pasiguri, por mendova se ja lash të gjitha Zotit, dhe thash Zot, siç ke qenë me mua në çdo kohë, edhe në këtë kohë ti je me mua, je pranë. Dhe po shikoja që gjërat nuk po shkonin siç isha lutur, siç i kisha menduar, por morën ta të pjetën, edhe për shkak të një komplikacioni që pata pas ndërhyrjes, brënda një 18 ditë që unë duhet të bëja një ndërhyrje të dytë, edhe situata shëndetësore imja ishte shumë serioze, ka qenë e vështirë për shkak sepse u binda Artemida që Zoti nuk ishte me mua dhe më kish braktisur. U binda? U binda. Për 2 muaj rjesht, u binda që Zoti nuk ishte pranë meje, më kishte lënë. Dhe kur jam futur në sallën e operacionit, është një këngë, por unë e këndoja ndryshe dhe thosha, Perëndia mua më ka harruar. Perëndia nuk më ka harruar. Unë e këndoja, Perëndia mua më ka harruar. Po më vinin gjëra si një shuplak, njëra pas tjetrës, edhe nuk ishte në pikpyetje thjesht shëndeti. Por gjitha i besim, unë këtë eksperiencë, kur e shikoj tani, them, duhet ta kaloja. Sepse kam përjetuar jo thjesht situatën e vështirë. Është vërtet ajo që gjërat kalon momenti dhe harrohen, por ajo që ngelet vula e besimit. Ngelet ajo që Zoti është i patjetërsueshëm dhe Perëndia jo vetëm që nuk më kishte harruar dhe nuk më kishte lënë, po ishte aty me mua. E kam dëgjuar zërin e Perëndis në thelb të shpirtit më shumë dhe më qartë se kur ndonjëherë, mes lotësh. E kam dëgjuar që më ka thënë, Viola, unë nuk të kam harruar, e nuk të kam lënë, po jam pranë teje. Kishte ngelur një dhënë fare i vogël në veshin tënd për Zotin? Artemida, unë besoj diçka në marrëdhënien me Perëndin, në gjërat që ne kalojmë ne duhet jemi të vërtet. Dhe në mes të dhimbjes ne duhet jemi të vërtet. Kur kam dhimbje, kam dhimbje. Nuk mund të bëj dot sikur jam mirë. Dhe aq më tepër përpara një Perëndie që ty të njeh. Dhe në ato dhimbje fizike, unë dhimbjen më të madhe e pata dhimbje shpirtërore. Sepse besoja tjetër gjë dhe po përballesha me tjetër gjë. Ti e the shumë bukur, the një periudhë të acartë.
dhe periudha e acart për mua ishte që nuk doja të dëgjoja dhe nuk doja të lexoja asgjë, sepse më dukej e kot. Pak nga pak brenda meje ishte krijuar një lloj ngririje e tillë për shkak të situatës, ju përballa një periudhë shumë të shkurtër, shumë shpejt, gjërat rrodhen shumë shpejt. Është sikur të lëviz toka nga vendi. Nuk mendoj se kam qenë jo e fortë, por si ai fëmia që duket sikur tani me prindin e vet u zhgënjye, dhe mua më duk sikur u zhgënjeva, sepse thash, Zot, unë të dua kaq shumë, vërtet duhet t'i kaloj gjithë të dhimbje, unë të dua kaq shumë, vërtet duhet të kaloj në këtë kalvar, dhe vendosa mos të dëgjoj më, unë që doja të dëgjoja çdo ditë nga prindja, thash nuk dua të dëgjoj më. E mora këtë vendim dhe thash nuk dua të dëgjoj më. Doja të dëgjoja dhimbjen time. Dhe këto janë ato faza kur e dëgjon zërin e djalit, sepse të vjen edhe të thot Zoti yt. Dhe i kuptoj shumë mirë njerëzit kur bëjnë atë pyetjen e thot ku është ky Zoti yt? Sepse nisesh nga pozicioni asaj që ti po kalon, nga vështirësia që po përjeton. E përjeton në mish, në lëkurë, e përjeton në zemër, në të gjitha format. E di kur jam ngritur Artemida vetëm nga zëri Zotit jam ngritur prap. Ka qenë një natë e errët për mua, nuk e di çfarë ishte ajo natë, por pasi kisha mbaruar ndërhyrjet kirurgjikale dhe isha duke u rrimë këmbur, por fizikisht, jo shpirtërisht. Më ka shoqëruar një lemz e pa ndërprer gjithë kohën, dhe vetëm jam ngritur nga një ëndër që në moment kur më doli gjumi, gjëja e parë që kam bërë ishte ajo që unë për 2 muaj rresht nuk e kisha bërë fare, vetëm isha duke u lutur dhe isha duke shpallur ato gjëra që në fakt tek unë pozimin në vend, ato gënjeshtrat e djallit, unë po i kundërshtoja dhe thash, Zot, unë jam bija jote, Zot, ti nuk më ke lënë, ti nuk më ke braktisur, Zot, ti më do. Unë nuk jam njëri që jam imbaruar tashmë, por jam njëri që do ngrihem më fort se kur. Zot, unë do të vrapoj për ty. Unë mund të bëj gjithçka me Krishtin. Ishte një lutje që, si një lutje akumuluar që kthesh përsëri te dashuria jote e parë, te ajo dashuria që të çmuar, që në çdo kohë të ka treguar se është aty me ty, pavarësisht se çfarë je duke kaluar. Kjo ishte një svid mirëfilli besimi që e kam ndjerë atë përqafimin e Zotit pa kushte, kaq fort, kaq fuqishëm sa lemza në moment pushoi sikur s'kishte ndodhur fare. Rimëkëmbja ime ka qenë shumë e shpejtë, sepse kur ne jemi të rimëkëmbur shpirtërisht, së brendshmi, ajo fizikja vetvetiu do të vijë. Trupi nuk është gjë tjetër veç se një banesë. Në të gjitha të kohën e kam ndjerë Perëndin më afër se kur ndonjëherë në jetën time. Unë tani këndoj edhe adhuroj më mirë edhe më bukur Zotin. Më bukur sepse shpirti dhe zemra është akoma më shumë aty. Që nuk e do Zotin vetëm në kohë bollëku, po si thot fjala, edhe në kohë ngushtice, edhe në kohë vështirësie. Nuk kam frikë, sepse ti je me mua. Nuk e humbë, sepse ti je Perëndia im. Ti më forcon dhe njëkohësisht më ndihmon dhe më mban me dorën e djathtë të drejtësisë tënde.